pa në radhë të parë. Tek sondazhet, tani ju keni bërë dhe sondazhe pyetësor tuaj për sa i përket kandidaturës së Kamala Harris, sa përpara është në krahasim me Biden edhe sa shanse ka për të fituar ndaj Trumpit. Çfarë thon ato? Tashti mund të themi në mënyrë metaforike që fisheku goditi Trumpin, por brau Biden. Okej. Okay. Kjo e përmbledh tre ose katër ditë në fundit të politikën amerikane. Problemi që ka Harrisin në sondazhet me elektoratin, është gjithmonë që janë pak më keq se sa vet Biden këto sondazhe. Pak më keq se sa vet Biden. Okej. Okay. Pak më keq se sa vet Biden, jo shumë më keq, po themi një ose dy pikë më keq se sa ai. Dhe pas konventës ke fenomenin që Trumpi ka filluar të ka dyfishuar lidhjen dhe domethënë e përsin që ka me sondazhet. Dhe tani qëndron që është 8 pikë përpara Bidenit dhe 9 pikë përpara Kamala Harris. Dhe po të shikosh votuesit që thonë që janë të motivuar për të votuar në diferenca është 10 pikë në Biden dhe 11 pikë në Harris. Prandaj pika e fillimit të saj është pika e fillimi goxha e vështirë. Do shikohet javët që vijon, sa ajo arrin dhe mban koalicionin e Biden në vend dhe arrin e një vizion të ri për të ardhmen që sjell edhe votues të rinj në koalicion, po pa bërë një gjë të tillë, Trumpi është në avantazh e bajtur në 3 muaj të fundit të zgjedhjeve. Pra është në avantazh 3 muaj të fundit të zgjedhjeve. A mund të flasim për një gardë të mbyllur apo ka ende kohë për demokratët? Siç thanë edhe panelistët e tjerë, është goxha e vështirë. Gjaj e pështirë në një farë sensi, shtytja që Biden të dalë nga gardë. Kjo ka qenë një shtytje nga e të partizë të partizë, duke përfshirë Nancy Pelosi, Barack Obama, Charles Schumer, një të e majorancës të senat, e shumë të tjerë. Percepcioni që është krijuar që pasë Obama ja jep, si ja jep, supportin është krejtësisht fiktive, krijuar që kjo nuk është thjesht një zgjedhje e të partizë të figure të re, që ka më shumë vrull dhe më shumë e përsi në këtë zgjedhje, se sa Biden që ka problemet e shëndetit, por që të duke si një kara. Realiteti është që ngritja e mbi 80 milion dollar fond në 24 orëve, sinjalizimi nga një pjesën votues në konvent, janë me Kamala Harrisin, të mund që kjo është përgatitur me kohë. Dhe në fakt, lajmi në Amerikë që qëtë e implementar që ishte përgatitur që Biden i do ditë nga kjo kartë gjatë weekendet. Vetëm po luashe do përtën me sekuencën e dur për të treguar popullit që ishte vendimi ti dhe jo një veprimi për e partinë demokratike Amerikë. E kuptoj, e kuptoj. Ledion, tani, kemi një...